Ndërsa po shkonte në njësi numër 5 për të prezentuar administratorën e re, kreu i ri i Bashkisë Tiranës Erjon Veliaj përshkroi rrugën me linjën urbane, të njohur nga qytetarët e Tiranës si linja e kristalit, dhe përshtypjet e këtij udhëtimi ishin këto. Letër linja qendër kristal është çdo 10 minuta, në realitet me Aldrinin e pam që ishin çik më shumë se 20. Linja autobusit që i vëmë sot ishte e denjë për periferinë e një vendi në Afrikë. Jo vetëm nga vonesa, por nga cilësia e shërbimit edhe e mjeteve që e punonin. Kryetari i Bashkisë së Tiranës para lajmëroi një aksion javën e ardhshme për lirimin e hapësirave publike nga tregtarët. Të gjithë lokalet në blok, të gjithë ata që shesin duke zënë të gjithë trotuaret nga Komuna Parisit apo dhe në çdo cep tjetër, kanë një javë afat që të sprapsen aty ku i kërkon ligji. Do të nxjerrim një urdhër të bashkisë javën tjetër. Dhe nuk do ketë asnjë tolerancë. E gjetëm në shesh, konfiskohet me njëherë. Dhe inspektimi fundit ishte në kopshtin numër 42 në kryeqytet. Kryetari Velia i tha se gjendja e rëndë së buxhetit i ulët i bashkisë nuk lën shumë hapësira për përmirësime, por shtoi se do të bëjë të pamundurën për kushte më të mira për qytetarët e vegjël të Tiranës në shtator.